Marci. Po, opțiuni San Valentina, e ca în gimță zane. Po, ce funcție tine, că ti do... Të imponoj babin tënd që të shkoj me mamin tënd. Jo, imponoj babin tënd si ti bëj trëndafile mamit. Ti e feston nesër. Po, nesër, nesër, këtë. Këtë debatë. Do të gjithë sot gjithë nesër. Po ti. Me çesë kisha pasur vetë. Ço. Po më të lutem. Pa më çon na bënë një gjinar të shi. Aja. O, bërku! Po shtë të nëzën. O, bini... Ti më thej që ke pasi probleme dhe sërë, të po? E ka, e ka pasi. Po që e vishë? Fërkoja, që që? Që të të rëzdoj atë. Reatë. Në reatë. Në qikë majonez me tonë, si për. O, të lutë, o, se për nashë jonë shumë. Ne që jemi të... Ne që jemi të brarë. Inamorato, di... Inamorato, të përdi t'ju. No, fala, mo. Na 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 na. Jo, po prento pas thon se nuk do të bëj fare guxhi, se bëna pikë. Të lutem, bëj çfarë duash për ty në çështë tina. Po stani u bëre këtu me gjethe, su bëre guxhi. Çfarë ujë po na. Na ujë, ujë. Jam me taka dhe jam me bëj bukur. E sot do shijoj. Të shijoj sa më shumë sa Valentine. Po çfarë sa Valentine më thon, ti je në Paris dhe sa Valentino, po çu. I ke ti pa lidhje ti, si ka lantriksa. Ku do të bëni ti? Po prandaj po them, okay. Pa lidhje e ti si t'ka lanë triksa, e single, e veçar. A i po vuan. Qip, është një numër nisha të. Pa lirë numër nisha, a i po vuan. Të lutën se vjam shumë kesh. Mu të më... Po vuan, a mora shumë gjina. I, plasim shumë, a se gjina. Plasim shumë. Unë jam i tit portokalli, e si se se ma fosë. Gjëci të të që të njëzët e kuqë. Të lutën, do të që është... Do në apështë të një gjënë? Të të mbejnë ka që ishte shëqëria, jo. Ta një jam finale, në të plasë. Në të plasë. Kur i tha komend. Ua, vini, vini. Jo. Do të qësë apë, të betra unë to, jo të lakë, ku di unë se kejtë në që unë bëjë. Dhe ti e di që unë e bëjë. Ti e di që unë e bëjë. Ne di që nuk jetë e po të vlerësojë. Ajë të përgjërojë, se nuk e bëndë të vetë që bëndë të... Të lutë, mu se bëshë.